Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Do na duhet edhe të këndojmë tani, Blerina. Unë sikur ne të ishim nga këta që e mbajnë fjalën. Dua që kjo radio të vazhdojë të qëndrojë, të kohë. Pra mos fillojnë protestat, mos fillojnë protestat publike jashtë dyrëve të radios. Kështu që do ta evitoj për sot, nëse ti ke ndonjë dëshirë, jemi gjithë vesh. Jo, unë më pëlqen më mirë të flas, domethënë të gjithë mllëfet e mia të nxjerr me anë të fjalës dhe jo me anë të këngës. Kush do të dëgjoj? Kush ka vesh le të dëgjoj. Mirë, unë kolo mendoj që është momenti që ne të kalojmë në disa lajme nga bota, në mënyrë që secili nga ne që jeton këtu në Shqipëri të kuptoj një herë e mirë që gjëra të çuditshme ndodhin në të gjithë botën, madje bëhen dhe filma, pra nuk jemi vetëm, kemi edhe ne kryeministrin dhe ministrat dhe politikën dhe njerëzit dhe qytetarët tan, po ka dhe bota ato të tyre, domethënë tani. Çudira nuk... kanë, ata kanë dhe fatin që të kenë dhe para për të bërë filma, se ne kemi vetëm potencialin për film, po jo parat për të bërë filma. Kështu që një lajm që mua më habiti dhe më la pa fjalë fare, ishte ai i kryeministrit të Britanisë së Madhe, i cili e kolo është gjobitur sepse ka bërë një video mesazh në mediat e tij sociale ku ka qenë në makinën e tij dhe është shfaqur pa rripin e sigurimit. Unë nuk e di se si mundet që drejtësia të veproj kaq e pavarur, që policia të jetë kaq e pavarur. Pra ti habiter se si një shtet është shtet, domethënë çfarë bën një shtet. Mirë, ore se kam, unë nuk e kam fare me anglezët që jetojnë aty dhe që durojnë kështu lloj gjërash. Unë e kam me gjithë ata shqiptarë që kemi eksportuar aty, si e mbajnë dot një gjë të tillë, domethënë. Që ne kemi çuar me një përvojë. Nuk e kuptoj. Pra, e kemi mësuar që ti nuk e ngre gojë, nuk e hap gojën kurrë, domethënë edhe si dikon të ta bëjnë. Ti vesh gjob kryeministrit se s'ka rrip sigurimi. Ndërkohë që mua më kujtohen raste vazhdimisht kur dëgjoj lajmin si ky, raste vazhdimisht për shembull një në praninë të kryetarit të bashkisë në një event nuk jepeshin fatura për shembull. Pra gjithë biznesi ishte praktikisht gjithë pije, gjithçka. Edhe ato të kryetarit të bashkisë ishin në të zezë. Ore ka lezet. Në praninë të ministri Rendi që pinte duhan dhe pura madje në mes lokalit dhe ndizin gjithë se përderisa ka ndezur dhe ministri. Domethënë, ne i mësuam këta njerëz që kështu bëhet dhe kështu jetohet. Shkojnë aty dhe çnjerëzohen, nuk e di domethënë, nuk e di fat. Kafsh. Nuk di ç'të them më shumë. Me leo të them që po ndodh një ngjarje shumë e madhe, është po ndodh në Davos. Ku jam letur këto krerët, po pra paria e globit. Ëhë. Tër paria themi ne, po dikush tjetër mund thotë se janë Illuminati. Pra ka hapësira për të spekuluar. Për të spekuluar për ata aty, por një gjë dihet që pavarësisht se kush janë, kostoja e eskortave është lart fare. Ç'a thua? Po 700 euro ora dhe thash po ju po i charxhoni si tien incinerator, domethënë se ne kështu na fusim me incineratorët, po jo me seksin. Po 700 euro ora dhe mendoj që është një kush paguan tani në gjithë këtë? Prapë taksa paguesit evropian, botror. Domethënë ne po jo, nuk merret vesh kur se kush paguan, por kush qeras? Por di që paraja nuk ka erë. Pavarësisht ankesave tona në këtë program. As eskortat. Për gjithë natën do di çmimet e plota, për gjithë natën është 2300 euro plus shpenzimet e udhëtimit. Ah. Mi thua se mund ta mendoj seriozisht që të bëjmë. Po ku kitë 700 euro për të paguar? Po jore. Pra fiks. Dua të bëjmë një krer, një krye e Davosit. Dhe po themi funksionon me rezervime, me të gjitha, me po themi mund të kërkosh vajza dhe sipas gjuhës që preferon e të tjera të tjera. Thash se na ndërpren sinjalin. Po sa herë që përmendet kryetari i bashkisë priten sa sinjale, po akoma s'na kanë gjetur ku është ky joni që na e presin. Tani un dua të çojmë sa halli qytetarësh, si për shembull halli kësaj vajze rreth 22 vjeç, e cila ka kërkuar në platformën Tinder shpirtin e saj binjak, nëse do ta shihnim kështu me nota romantike, sepse në fakt Tinder është një aplikacion ku kërkohen partner seksual përgjithsisht. Gjithsesi kanë gada e gjeti, se më doli shumë nga shpirti e gjeti. Ka disa kritere që do që a ka duhet. Kritere? Po, ka vënë disa kritere që duhet plotësoj djali me cilin ajo do të vendosë më pas të dalë. E para ka lidhje me gjatësinë e tij, që duhet jetë jo më pak se 180 cm, pra 1
atëherë 80. Se s'ma mban pa e thënë. Në qoftë se do shpirt binjak dhe do si vetja, kjo duhet të jetë vetë 180 cm. Është kjo vetë 180 cm që do dhe binjakun 180 cm? Është në karakter. Tjetër, Blerina, këtë e përmbushim. Do gjysma e radios është deri tani brenda. Tani kriteri i dytë është edhe pak më i sikletshëm, sepse kemi një DJ këtu që është fiks 180 cm, pra është mund t'i shpirti sa binja. Okay. Tjetër, çka kërkon? Tani këtë DJ të hap veshët mirë dhe të ose të pajiset me një vizore, sepse vajza kërkon që gjithashtu djali, partneri i saj artshëm të ketë një penis jo më të vogël se 17 cm. Shiko, më fal se ky DJ jon nuk punon mirë me centimetra, ky punon me gisht. A mund sa gisht? Na gjesh ekuivalentin në gisht, në gishta shqiptare? Nuk e di, nuk sa e di. Po themi 20 gisht? E po ky duhet ta shkurtoj një çik atëherë që të për unë tani DJ jon. Do shkurtoj atë gjën që kërkon vajza, domethënë që të arri për masat e kërkuara. Do ta shkurtoj pak. Kam idenë që po. Unë gjithsesi them sepse pash komente shumë të ekscituara të komentuesve në këtë lajm. Megjithatë, pra, hallin e gjatësisë, domethënë 100 cm ka hall që nuk ka shumë njerëz që e plotësojnë. Me këto kriteresh, po unë mendoj që kur një njeri do kishte thënë Rama, if you want a dream big, domethënë Rama ke fjalën për atë Rama në Indis, jo. Po. Të them një gjë që ndodh në Kabul, manekinët, sepse në fund edhe Kabuli ka dyqane, po edhe dyqanet kanë edhe manekin. Ka njerëzit e vet. Dikush kuptoi që aty ndodh kanë turpe të mëdha dhe manekinët janë me fytyrë të zbuluar, manekinët femra. Çfarë thua? Kështu që ka dalë rregulli që të gjitha manekinët e Kabulit dhe po flasim për Kabulin që është çik si më perëndimor me qenë se kur qytete ku diose qytete të tjera nuk ka dyqane me pra gjithë porositë bën me telefon vetëm. Pa. Pra është vetëm me dëgjim, nuk kam asgjë vizuale. Kanë kërkuar që manekinët të jenë mbuluara.